Më shumë se 3600 fëmijë palestinezë janë vrarë në 25 ditët e para të luftës mes Izraelit dhe Hamasit, sipas Ministrisë së Shëndetësisë në Gaza në udhëhequr nga Hamasi. Ata janë goditur nga sulmet ajrore, nga raketat e lëshuara gabimisht nga militantët, janë djegur nga shpërthimet dhe janë shtypur nga rrëzimi i ndërtesave, tha ministria. Po ashtu sipas kësaj ministrie në mesin e viktimave ka të përsalindur dhe fëmijë të vegjël. Pothuajse gjysma e popullsisë prej 2.3 milion banorësh në rripin e Gazës janë në moshën 18 vjeçare dhe fëmijët përbëjnë 40% të personave që janë vrarë deri më tani gjatë luftës. Sipas analizës që AP i ka bërë të dhënave të publikuara javën e kaluar nga Ministria e Shëndetësisë në Gazë, deri më 26 tetor 2001 fëmijë të moshës 12 vjeç dhe më poshtë ishin vrarë, përfshirë edhe 615 fëmijë që ishin 3 vjeç apo më të vegjël. Kur shtëpitë shkatrohen, ato shembe në kokat e fëmijëve. Tha një ditë më parë shkrimtari Adam Al-Madhon, që po qëndronte në një spital në Gazë me vajzën e tij 4 vjeçare. Ajo mbijetoi një sulm ajror në cilin një kuput krau i djathtë ju shtyp këmbë mal dhe pësoi çarjet kafkës. Izraeli tha se sulmet ajrore shënjestrojnë objektivat e militantëve të Hamasit dhe infrastrukturën dhe ka akuzuar grupin se po përdor civile si mburoja njerëzore. Po ashtu tha se mbi 500 raketa të militantëve gabimisht kanë goditur shënjestra në Gazë, duke vrarë një numër të madh palestinezësh. Sipas Save the Children, më shumë fëmijë janë vrarë gjatë 3 javëve në Gazë sa në të gjitha konfliktet në mbar botën në 3 vitet e fundit. Për shembull, sipas kësaj organizate, 2985 fëmijë janë vrarë në 10 zona të konfliktit gjatë vitit të kaluar. Gaza është ndruar në varrezë për mijëra fëmijë, tha James Elder, zëdhënës i UNICEF, Agjencisë për Fëmijë të Kombeve të Bashkuara. Është mallkim të jeshprinë në Gazë, tha Hamed Modawki nga qyteti i Gazës, jeta e cilit është shkatruar pasi vajza e tij 8 vjeçare u vra gjatë luftimeve 5 ditore në muajin maj.